Po ta jep mundësi. Pavarësisht se të kam sulm mu, unë du fort, dalë. O, e diun se... Dhe po t'ja pi këshilë si shoku shokut. Po jo, më t'a vrasë është... Kur mos është gënje, t'a shurin e jetës t'ate, dalë që t'ka dhamë shdo gjopë për ty. E diun e këtë pjesë, po t'a vrasë është dhe se më zbënë ju për shprejsë. Se du më këtë jetë, lare. Po jo, më si se djejeri, a kom është jeta për ty për para t'a vrasë është meta, atë kanë landë meta, ore. Qa thua, ore, jenë të rrisi, ore, se të rafa shpull, të avrasë është ti vetën për në gjithmonë du shpreshosh ke shpresa jeta është për para shumë mytë, se din që dhe vetë është urrejt kush? Kur mësë është gënjë njërë junë jam shumë dakord që ka dhonë gjithë botën, lale po, jam shumë dakord edhe i fjallë që më kanë gëllë pengë këtë jetë është vlerësoj Robin, gjokë të njokë. A jenë të rezio. Vlerësoj Robin sa e kënë krasë e kur s'ta keshke për të vujtë si dalë jo. Nuk du të vratë ti akoma i rriti, akoma ke jetën për para, si të vrasësh vetën. Jo, mërë në të rezio dhe. Spajto me këtë gjë. Jam shumë dakord që kesh gënyu, po... Edhe është, gjon, ke ndoshta okej, ka shi jenë në fazën, po gjithmonë du t'ke shpresa, kur ajo edhe mos të dërëzon. Mos në gjoj këtë lafë, ma, hea parë dhe fundi që the du t'a mbis vetëm. Mos t'a gjoj. Që një aftyrën ku që zë e ka bo. Oj, nëmë. Ke jetën për para, akoma ti moshën matë mirë të avritesh vetën, a jenë të rëzio. Të lëmit vetën, a? Të hajrë, pas në me bodorësëm. Supona la e lëpë, t'ja shka i. E, moshë bërë në ofendime. Bobe, t'ja shka le e ftyrën? Le e ftyrën te, nëse ftyrën moshë mirë, po moshë bërë në ofendime. U bërë që, kjo. Më zbën ofendime, se është edhe bullizim edhe ofendime, një e gjashë në kjo. Mu janë të ndjekë sytë me pi bari. Po që amë të bërë, është të djegin sytë, po djegin sytë. Ka shumë gjashë u ke pi bari. Për ime? Gjallë, këtë lafë që të nëmbisë, po e i këmë që qamë për nësive. Po e i këmë që qamë për nësive. A kuptonë. A po të dhejmë të keni ty, po? Që do me lalë këtë jetë këtë. Jeta shumë e mirë nëse dhe me jetu edhen. Këta mi, këtë lafë e tha mirë të shqipë, me këtë lafë pajtonë. A pajtojsh, a? Po. Në zëtë më së pajtojsh, një a pajtojt njëre. Jeta shumë e njëre. Që e, vajë? Shumë. Balë, mos ma shtinim dhe ka fa të zërkush. Gjo, mos të nxoj këtë lafë. Mos të nxoj. Babre, mo mos i thuj një qënë herë, se s'kam vejt për këshillat e tua, Leo, pa. Më zëmë shko në e vë atasht. Re ortë.